shtetit, mori pjesë në një tjetër operacion ndërkombëtar të udhëhequr nga Europol për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e krimeve kibernetike. Autoritetet e zbatimit ligjit nga vendet pjesëmarrëse, Shqipëri, Austri, Belgjik, Kolumbi, Kroaci, Greqi, Hungari, Irland, Itali, Gjergji, Holland, Macedonia e Veriut, Poloni, Portugali, Sloveni, Slovaki, Spanjë, Zvicër dhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës, të mbështetura nga Europol dhe Këshilli Rrezikut të Tregtarve, bashkuan forcat në një veprim të koordinuar kundër mashtrimeve në internet, duke zhvilluar një operacion në shkallë të gjerë nga data 1 deri me datë 31 tetor si pjesë e veprimit të tregtisë elektronike 2021. Modus operandi i kësaj veprimtarie kriminale përfshinte përdorimin e disa aplikacioneve në telefona celular të cilat lidheshin me bankat për të kryer transferime dhe blerje në mënyrë të palishme. Si rezultat i operacionit, u arrestuan 28 persona në vendet pjesëmarrëse si të dyshuar për mashtrim me transaksione. Në vijim të këtij operacioni ndërkombëtar, të gjitha vendet pjesëmarrëse do të promovojnë fushatën duke përdorur hashtag #selfsafe për të ndihmuar shtetasit e tyre që të kuptojnë rreziqet e mashtrimit gjatë tregtisë në rrjet. Pas suksesit fushatës ndërgjegjësuese 2020 për të nxjerrë në pamë mënyrat kryesore për të luftuar mashtrimin në internet, Europol së bashku me Këshillin e Rrezikut Tregtar dhe vendet pjesëmarrëse po fillojnë sot fushatën hashtag #selfsafe, shitje e sigurt si pjesë e veprimit të tregtisë në rrjet 2021. Qëllimi i fushatës është të bëjë tregtinë elektronike më të sigurt, duke promovuar metoda të sigurta blerje në internet dhe duke ndihmuar tregtarët e rinj të hapin dyqanin e tyre të parë në rrjet, duke shmangur rrezikun e sulmeve kibernetike. Vendet pjesëmarrëse do të promovojnë fushatën përmes kanaleve të mediave sociale, duke përdorur hashtag #selfsafe për të ndihmuar shtetasit e tyre të kuptojnë rreziqet e mashtrimeve gjatë tregtisë elektronike. Në kuadër të fushatës ndërgjegjësuese hashtag #selfsafe, shitje e sigurt, me qëllim mbrojtjen e shtetasve, policia e shtetit kërkon prej qytetarëve që të bëjnë kujdes duke zbatuar disa rregulla të thjeshta, por të domosdoshme për sigurinë e tyre. Ja se si të mbroheni kur shisni produkte në rrjet nga mashtruesit në internet. Sigurohuni që gjithë punojësit tuaj të jenë të vetëdijshëm për çështjet e mashtrimit që prekin dyqanet në rrjet. Qëndroni të përditësuar me llojet e mashtrimeve të pagesave në rrjet që prekin këto lloj biznesesh dhe sigurohuni që të keni mjetet në dispozicion për t'i parandaluar ato. Institucionet e sigurisë, por edhe bankat me cilat bashkunoni do të kenë detaje mbi llojet e mashtrimit të pagesave në rrjet. Kontaktojini ato. Njihni klientët tuaj në mënyrë që t'jeni në gjendje të verifikoni pagesat e tyre. Disa këshilla për blerësit në internet. Asnjëherë mos dërgoni me email numrin e kartës tuaj, PIN-in ose ndonjë informacion tjetër të kartës. Asnjëherë mos i dërgoni para dikujt që nuk e njihni. Ruani gjithmonë të gjitha dokumentat që lidhen me blerjet e tuaja në internet. Nëse nuk po blini asgjë, mos i paraqisni të dhënat e kartës tuaj. Të nderuar qytetar, duhet bëni kujdes gjatë lundrimit në internet, pasi grupet kriminale përshtasin vazhdimisht metodat e tyre të mashtrimit në internet, duke ju shfrytzuar juve dhe këdo tjetër që nuk do tregoj kujdesin e duhur. Që nga fillimi i pandemisë, shumë biznese ju është dashur të hyjnë në rrjet për të vazhduar aktivitetin e tyre. Kjo ka bërë që shumë qytetar të përdorin shërbimet në rrjet disa herë në periudha të shkurtra, e gjithnjëherë më shumë blerjet po kryhen në këtë formë, gjë që ka rritur mundësinë e sulmeve nga kriminalët kibernetik. Informohuni vazhdimisht rreth mënyrave të reja të mashtrimit në rrjet, pasi kriminalët kibernetik në vazhdimsi ndryshojnë format e tyre të veprimit. Policia e shtetit, duke qenë gjithmonë në dispozicion, ftojnë qytetarët për çdo informacion që do t'ju nevojitet problematik apo denoncim të kontaktojnë njësinë e hetimit të krimeve kibernetike në adresën e postës elektronike cc@asp.gov.al, si dhe numrin e telefonit 069-21-55552, si aplikacionet e tjera Viber, WhatsApp e tjera. Çdo rast i mashtrimeve gjatë blerjeve në rrjet do ndiqet profesionalisht, duke u garantuar një reagim të shpejtë nga njësia e hetimit të krimeve kibernetike. Ju falenderoj. Ka një interes matë për se këtë call center-ave dhe mashtrimit masiv që dhe ka ndorë. Qëka ka rezultuar nga hetimi policisë deri më tani? Policia e shtetit është e angazhuar dhe është duke hetuar, duke filluar që nga parandalimi, hetimi dhe monitorimi i çdo rasti konkret.
Faleminderit juve.